Ajo që ne paralajmëruam se ishte orkestruar një katastrofë mjedisore me plerat në këto qytete që të hapej një cikël për të dhënë përsëri taksat dhe paratë e qytetarëve mafias së inceneratorëve nga Edi Rama. Kjo gjë, ky cikël i cili kishte nisur duke vetë prodhuar një krizë me mbetjet në këto qytete, ata që ishin përgjegjësit e kësaj krize, ata pastaj prodhuan edhe këtë zgjidhje të krizës, zgjidhjen që ne e kishim paralajmëruar. Ky cikël Edi Rama e mbylli duke vendosur me vendimin e sotëm të Këshillit të Ministrave që të furnizonte përsëri me paratë e taksave të shqiptarëve mafiat e inceneratorëve dhe landfidhin e sharrës. Ne kemi disa vite që e denoncojmë këtë aferë korruptive me landfillin e sharrës dhe sot qeveria tregon që se si vihet në shërbim për t'i dhënë më shumë para, më shumë burime mafias inceneratorëve me këtë krizë mjedisore që krijoi vetë në zona turistike të Kavajës dhe të Durrësit. Vënja në dispozicion dhe krijimi i kësaj krize e cila cënonte shëndetin e qytetarëve të Durrësit dhe të Kavajës është një metodë antinjerëzore që ka përdorur qeveria e Edi Ramës me qëllim pasurimin e klientëve dhe me qëllim mbajtjen e parave për këtë mafia. Partia Demokratike i drejtohet SPAK-ut që të veprojë më një herë duke shtuar në dosjet e tij për inceneratorët edhe aferën e radhës që lidhet me menaxhimin e mbetjeve në qytetin e Durrësit dhe në qytetin e Kavajës. Ne i bëjmë thirrje SPAK-ut të veprojë sepse aty janë provat, aty është katastrofa mjedisore dhe aty është rrezikuar shëndeti i qytetarëve vetëm për të pasuruar klientët e pushtetit.